Derisa po raportojmë, e kemi parë se në platformën e Kosova, tashme 4 minet të lira për vaksinim, me që edhe sonte Kosova, si kurse çdo të hënë, është furnizuar me vaksina nga kontingenti Pfizer, si pas kontratës së blerjes. Por tashojmë se si ishte gjatë ditë situata në disa prej qendrave të vaksinimit, ku po vërehet interesim më i madh i qytetarëve për tu vaksinuar. Kronika e përgatitur nga gazetarja Balmira Halimi, sjell më shumë hollësi. Krahasuar me ditët e kaluara, mes ditën e së hënës në qendrën e vaksinimit në Lipjan nuk kishte edhe aq shumë qytetar. Kjo për shkak se në platformën e Kosova nuk kanë mundur të bëjnë termine. Sot është një fluks pak më i ulët i vaksinave, i qytetarëve të cilët kërkojnë vaksina, faktikisht për arsye se është caktuar një numër më i vogël i termineve. Ai thot se aq termine sa janë caktuar në platformën e Kosova kanë edhe vaksina. Faktikisht, vaksinat neve në shonë bost numër termineve. Terminit i caktuar ministria, këtu që konfirmë të gjitha termineve që janë caktuar, e kemi marë numër atë dogat të vaksinave. Edhe disa banorë që u vaksinuan, thonë se nuk kanë pritur gjatë për shkak të numrit të vogël të termineve. Pas 5 minuta s'kam pritë, sot për fatë mirë. Jo, mirë pundina, stafi është shumë i mirë. Dozat të mjaftueshme të vaksinave si Pfizer edhe AstraZeneca pohojnë se kanë edhe në qendrën e vaksinimit në fush Kosovë, ku vetëm deri në mesditën e së hënës janë administruar 230 vaksina. Aktualisht nuk kemi mungesë vaksinave, kemi në stof që mjaftueshëm vaksina. Numër më i vogël i të vaksinuarve vërehet në komunën e Obiliqit. Sipas udhëheqësve, deri në mesditë janë administruar 180 vaksina, por që edhe në këtë qendër thonë se momentalisht nuk kanë mungesë të asnjë lloj vaksine. Mund të them vetëm se për momentin kemi deri me 6 shtator sa është planifikuar terminet, tutje të shohim. Jashari thotë se me rritjen e rasteve do të sfidohet personeli shëndetësor dhe për këtë arsye më shumë se kur është e nevojshme rritja e stafit. Stafi i ri është i domosdoshëm, edhe është jetik në mënyrë që të vazhdon ky proces, edhe me qenë se kemi shtimin e numrit rasteve enorm me Covid, është pa shmangshme shtimi stafit. Të dielën, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia bëri të ditur se në stokun e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik janë 38.610 doza Pfizer, por që si pas ti janë edhe 15.000 të tjera të shpërndara në për komuna. Si pas Vitis, në stok janë edhe 132.438 vaksina AstraZeneca, përderisa rreth 55.000 doza të reja të kompanisë Pfizer do të vinë gjatë ditës së sotme. RTK mëson se këto doza do të arrijnë në Kosovë rreth orës 20. Numri i përgjithshëm i dozave të administruara që nga fillimi i procesit të vaksinimit është 808.078, prej tyre 538.766 persona kanë marrë dozën e parë, kurse 269.312 janë vaksinuar me të dy dozat.